Razila Mishlima nga Euro News Albania. Zotimeta, sot në Komisionin e Ekonomis, ku po diskutoj projekti për portin e dursit, zvëndës Ministri Finansave, Zotika Dia, tha se në këto projekt, këj projekt do të cilë një zhvillim të math ekonomik për zonën dhe do të, do të shtoj 12.000 vendepune. Keni ju djeni nëse këto vendepune do t'jem për shqiptarët apo për punëtor të siel nga jashtë, jash, ndoshta nga Pakistani apo... Këto janë një. si ato 300.000 vendepunës që do t'hapë të, të rilindja ku janë ato 300.000 mundet punës? 700.000 shqiptar të përzën nga rilindja në Shqipëri. Këto janë mashtrimet e rilindjes. Ku është inqeneratori i tiranës? Ku është procesin inqenerimit që paguan gjdo qytetar i tiranës edhe i Shqipëris taksat? Në mënyrë që gjdo ditë, gjdo sekund, ata që janë në kërkim, që kanë hedhë atje firmat si pronar për logaritë e diramus, vazhdojnë të marri në lekët e tyre. Ku është investimi guackës nga Holanda për inceneratorin? Shkoni shikojnë atje. Ka atje? Jo. Janë lekët tu të taksa pagusë e shqiptarë që, që shkojnë të guackë atje edhe ato e di shumë mire dirama se kush i shimerë edhe se si ndajnë.